vendet kryesore për rritjen e fëmijëve. Mirë se vini në udhëtimin ton sot për të zbuluar vendet më të mira për rritjen e fëmijëve. Në kërkimin për një jetë më të mirë për fëmijët tanë, disa vende dalin në krye. Së pari, vendet nordike si Danimarka dhe Suedia ofrojnë një balancë të shkëlqyer jetë-punë. Atje, sistemet e arsimit dhe kujdesit shëndetësor janë të jashtëzakonshme, duke siguruar një ambient të sigurt për rritjen e fëmijëve. Gjithashtu, Zvicra është një zgjedhje e shkëlqyer, falë cilësisë së lartë të jetesës dhe investimeve të mëdha në arsim. Norvegjia vjen si një vend ideal për fëmijë, me politika të forta mbështetëse për familjet dhe një natyrë mbreslënëse. Në Australi, diversiteti kulturor dhe sistemet arsimore të forta ofrojnë një ambient të pasur për zhvillimin e fëmijëve. Kanadaja është njohur për mirëpritjen e saj dhe për ofrimin e një sistemi shëndetësor dhe arsimor të shkëlqyer. Gjermania, me sistemin e saj edukativ që përqendrohet fort në zhvillimin profesional, ofron mundësi të shkëlqyera për të rinjë. Finlanda, me një sistem arsimor që vlerëson individualitetin, siguron një platformë të fort për rritjen e fëmijëve. Holanda ofron një qasje të hapur dhe inkluzive në edukimin e fëmijëve, duke krijuar një mjedis të shëndetshëm për rritjen e tyre. Në Zelandën e Re, fëmijët përfitojnë nga një jetesë në natyrë dhe një sistem arsimor i orientuar drejt të ardhmes. Japonia, me një kombinim të disiplinës dhe inovacionit në edukim, është gjithashtu një vend tërheqës për familjet. Për të zgjedhur vendin më të mirë për rritjen e fëmijëve, merrni parasysh nevojat e tyre individuale dhe vlerat e familjes suaj. Këto vende janë vetëm fillimi. Çdo vend ofron unikitetin e tij në ofrimin e një jetese të mirë për fëmijët.